Shkojmë në Vlorë ku inspektorianti i mbrojtjes së territorit ka zbarkuar në zonën e Skelës mëngjesin e ditës së sotme për të shëmbur një ndërtesë të dykaçe ku jetonin 7 familje, gjë që duket se ka sjellë edhe kundërshtimin e familjeve që jetonin në këtë ndërtesë, por për më shumë lidhemi me gazetaren tonë Brieta Maçaj. E Brieta, përshëndetje. Atë pse po prishen këto ndërtesa, çfarë po ndodh? Atëherë në fakt ndodhen në zonë. Në fakt është një pallat dykatësh, një pallat ekzistent që është prej viteve 70 në zonën në të cilën mëngjesin e sotëm ka zbritur inspektorati i mbrojtjes së territorit. Do të kaloj të paktën projekti i rikonstruksionit të sheshit të Skelës, një projekt i miratuar qysh në vitin 2017. Në pallat jetojnë 7 familje, të cilat me një vendim të Këshillit të Ministrave në vitin 2020 pra kanë marrë edhe vlerën e shpronësimit, ajo e cila në fakt thon banorët është se shpronësimi, vlera pra, e cila ju është akorduar nga qeveria shqiptare është një vlerë e ulët, kush ka përfituar 44 apo 47 milion lekë, një vlerë pas tyre me të cilën sot në qytetin e Vlorës nuk mund të blihet një banesë tjetër. Duhet thënë se prej një muaji IKMT ka fakt pranë familjeve edhe vendimin për shembjen e pallatit dykatësh. Disa prej banorëve në fakt i kanë tërhequr, mobiljet e tyre dhe orenditë e tyre nga shtëpit, ka pas nga ata të cilët ende ditën e sotme kanë larguar diçka, ka qenë një prej banorëve e cila së bashku me të bijën nuk ka dashur sot të largohet nga banesa. Minuta më parë ajo ka është ngjitur në fakt në taracën e pallatit duke thënë se nuk mund të lejë e saj të cilën e dokumentra prej më shumë. Më pas, zonja është shoqëruar nga inspektorët dhe nga e të cilat ndodhen në zonë, është duke u pritur në fakt në moment heqja e disa orendive edhe të mbetura pra në disa nga familjet dhe më pas do të procedohet pra me shembje e pallatit dykatësh. Ka pasur objektet e tjera që janë shëmbur dhe pse po kryet shëmbja e tyre, e Brieta? Në fakt, nuk ka pasur objekte të tjera që përshëmben, ashtu si ky objekt është i vendosur në zonë Skelës, aty ku ka një projekt për të rikualifikuar sheshin e Skelës dhe zonën e Skelës. Supozohet të paktën si pas projektit që në këtë zonë do të kaloj një rrugë e cila lidhë Skelën me zonën e Lungomare. Projektit daton i vitit 2017, ashtu si shtash me një vendim të Këshillit të Ministrave ka pasur edhe një shpronësim për banorët, për 7 familjet pra që jetojnë në pallat. Ajo që shumë është e kontestuar nga banorët është patjetër vlera sipas tyre e ulët e shpronësimit, ashtu siç thash me çmimet e imobiliareve sot në Vlorë është gati e pamundur. Gjendet një banesë dhe aq më tepër në këtë moment kur jemi në verë, në nisje të sezonit turistikur nuk mund për ta është gati e pamundur edhe një shtëpi me qira. Këtë kanë kërkuar në fakt nga institucionet, pra një sistemim të tyre, qoftë edhe në banesat sociale të bashkisë Vlorës, pasi vlera e kërkuar është shumë e ulët. E kuptoj. Mirë, Brieta, të falenderoj për këtë raportim nga Vlora.